Iris Jones, 81 vjeç, u një me Mohamedin, 35 vjeç, në Facebook. Çifti u dashurua me njëri tjetrin dhe tashmë janë martuar zyrtarisht. 81 vjeçaria tha se familja e saj nuk e kontakton më atë që kur ajo u martua me 35 vjeçarin. Iris u shfaq në media dhe tronditi shikuesit me historinë seksuale të saj dhe lumturinë që ajo përshkroi. Gjyshja 81 vjeçare tha se çifti kishin festuar bashkimin dhe i dërgoi një thirrje kryeministrit anglez që ta lejonte Mohamedin të vinte në Britani, ku ai do të ishte një aset për ekonominë. Unë ndihem e lumtur me atë dhe pse njerëzit nuk na duan bashk. Edhe familja ime ka kohë që nuk flet me mua, që kur u martova.